Jemi në këto momente në hapsirën e intervistës, kemi ndjekur ditën e sotme punimet e seancës parlamentare. Partia Socialiste ka refuzuar që të bënte pjesë të diskutimeve të seancës së sotme, debatin për lidhjet e kryeministrit Edi Rama me ish agjendin e FBI McGonigal. Argumenti Partia Socialiste ishte se kërkesa mbante firmën e zotit Berisha, ndaj edhe e kanë refuzuar atë. Ky refuzim ka shkaktuar edhe revoltën e deputetëve Partisë Demokratike, cilët së bashku në fakt kanë bllokuar edhe foltorën e parlamentit ditën e sotme. Për të diskutuar në lidhje me të gjitha këto, me mua në studio në këto momente është bashkuar deputeti dhe nënkryetari i grupit Partisë Demokratike, zoti Ervin Saljani. Saljani, përshëndetje, faleminderit që jemi. Mirë se u gjej, suksese. Çfarë përmbante kërkesa e deputetëve të opozitës sot që u refuzua nga Partia Socialiste? Ishte një kërkesë për mocion me debat, po për tek kësaj thelbi i gjithë asaj që ndodhe sot, është që Partia Socialiste, kryeministri i Republikës Shqipërisë Edi Rama, ju shmang totalisht sot përballjes me opozitën, përballjes me opinionin publik për shkak të skandalit në mendimin tim, por edhe nga pasqyrimi në mediat ndërkombëtare që ka kjo çështje, skandali më i madh që ka ndodhur ndaj një zyrtare të lartë në vendin tonë në raport me përfshirjen në po themi në aferë me një prej zyrtarëve më të lartë të FBI-së. Pra gjithë diskutimi sot, në gjithë rrëmuja që u pa sot, nuk është se kishte të bënte me një kërkesë apo me refuzimin e një kërkese. Ju e pat, publiku e pa që nuk u lanë sot deputetët e Kuvendit të Shqipërisë që të diskutonin për projekt ligje. Pra u ngritën vetëm kartona, duke erozuar praktikisht sot edhe po themi funksionin e parlamentit dhe parlamentarizmin, duke kaluar ligjet pa lënë diskutimet e palëve, po themi përballë, që është majorancë opozitë, për lënë deputetët apo pa i pyetur, se kuptohet që deputetët i patë se si rrinin deputetët e Partisë Socialiste si kukulla, pavarësisht se ishin regjistruar aty për të marrë fjalën, dhe rrinin si mekanizma apo si ingranazhe që përdoren apo keq përdoren nga kryeministri, as duke mos kërkuar fjalën, po vetëm duke ngritur dhe duke ulur dorën. Kjo është situata sot në parlament. E pan qytetarë shqiptarë, pa diskutim që ka edhe anët apo efektin e mirë të çështjes që u duk nga fsheja apo nga futja në vrim miut të kryeministrit sot për shkak të përfshirjes në një ngjarje që nuk e mbulon dot, ai mund mbulojë ngjarje që kanë të bëjnë me Shqipërinë, mund të kërcënojë dhe të intimidoj media, mund të blejë dhe të shesë këtë doj, qoftë përfaqësues të opozitës, qoftë njerëz të mediave, por nuk arrin dot dhe nuk ble dot as mediat më të mëdha ndërkombëtare, as gjithë mediat në Shqipëri, por pa diskutim që nuk ble dot institucionet në serioze dhe të pavarura të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe gjen këto format për t'u shmangur apo për të krijuar tensione. Pra mendoni se mungesa e zotit Rama sot në seancë ka qenë pikërisht kjo çështja e McGonigal? Absolutisht, Edi Rama sot ishte i regjistruar për të folur si kryeministër për kujtimin e viktimave të Holokaustit. Pra e patë që nuk erdhi për të folur edhe në një çështje që ishte, po themi, nuk mund të kishte debat, ishte e dakordsuar. Nuk erdhi fare në parlament për të paraqitur, për të dalë dhe për të dhënë shpjegime para qytetarëve shqiptar, si kryeministri i Republikës së Shqipërisë, për të shpjeguar lidhjet që besoj do të kemi kohë të diskutojmë dhe përfshirjen e tij të drejtë për drejtë nëpërmjet personave privat, për të kontaktuar, për të përdorur nëse doni sipas akt akuzës juris madhe apo mediave më të mëdha të Shteteve të Bashkuara, të Britanisë së Madhe dhe agjencive perëndimore, për të keq përdorur për interesa personale. Pra, konkretisht, Saljani, për ta shpjeguar çfarë implikon kryeministrin Edi Rama në gjithë këtë çështjen me ish agjentin e FBI. Të gjitha, për të marrë gjërat që të gjitha. Pra, për t'ja u thënë edhe për ta kuptuar edhe publiku, kjo nuk është një çështje që ka nisë nga opozita as nga mediat në Shqipëri. Është një çështje që ka nisë nga sistemi gjyqësor i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nga institucionet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe që ka dalë nga mediat, po themi, nga mediat ndërkombëtare. Nuk besoj që Daily Mail, Washington Post, se i kam tu, CNN, ABC-a, Zëri Amerikës, janë media që kontrollojnë nga opozita për të zhvendosur vëmendjen. Është shqetësimi që ka çdo media ndërkombëtare në raport me një afer ku përfshihet kryeministri i Shqipërisë. Çka ka ndodhur, për të thënë në mënyrë të përmbledhur? Edi Rama, për përdorimin e vetë, po themi, apo për interesat veta personale, në përmjet dy personave, A dhe B, dy shtetas shqiptar, njëri këshilltari vet, njëri afërti që është ulur disa herë për dreka dhe darka me zyrtarin e akuzuar Charles McGonigal,
është ulur për dreka dhe për darka, kanë paguar udhime, po them, këta dy personat afër Ramës, për ta sjellë në mënyrë private dhe për të përdorur në luftën e brendshme politike të Shqipërisë. Pra sot, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi një arrestim dhe një dalje para gjykatës të zyrtarit më të lartë sipas mediave amerikane që është arrestuar dhe është në gjykatë në njerë. Sot duhet që SPAK-u, drejtësia shqiptare, të kishte marë masa dhe të thëriste për të pyetur personin A dhe B dhe pa diskutim Kryeministrin e Republikës Shqipërisë për të shkuar këtij hetimi deri në fund. Pra nëse gjysma e hetimit apo hetimet që vazhdojnë në Shtetet e Bashkuara dhe nuk janë mbyllur, kanë nxjerrë për Shqipërinë, përveç të përfshirjen me një oligark rus me emrin Oleg Depiraska, kanë nxjerrë që në Shqipëri apo në rastin e Shqipërisë, zyrtari i lartë i FBI-së është përfshirë në mos deklarim të udhëfimeve, në takim dhe kontakte private me kryeministrin dhe me persona privat. Në rastin tjetër të oligarkut rus, Oleg Depiraska, po ashtu kemi Shqipërinë. Pra, për ta risjellë edhe njërë në vëmendjen e publikut në mënyrë të përmbledhur, çka ka ndodhur sipas akt akuzës? Dy persona të lidhur me Edi Ramën kanë sjellë nëpërmjet një rishfeti, të paktën sipas deklarimit prej 225.000 dollar të marrë nga një ish-punonjës i shërbimeve sekrete të Shqipërisë, që është identifikuar tani si zoti Neza, para dhe për këto para i vetmi takim apo i vetmi shërbim që ka bërë me Gornigal është takimi me kryeministren. Pra, takimi me kryeministrin e Shqipërisë. Një takim që në fakt Saljani duhet ta pranojmë që mund ta kishim bërë edhe unë, edhe juve, edhe kushdo qoftë në kushtet e një takimi për drekë apo për darkë. Jo, nuk mund ta pranojmë dot sepse kryeministri në zyrën e kryeministit të Republikës Shqipërisë në rastet kur ka kontakte të këtij niveli nuk i takon me dy persona privat, të cilët nuk kanë asnjë lidhje zyrtare. Pra, ç'do të thotë kjo? Unë kam këshilltar privat. Ka dëgjuar në njëri që ka këshilltar që është pa pagesë? Të në nxjerrë kontratën kryeministri, të shohim se cilat janë këto termat e kontratës, si u bë kjo që jepen këshilla falas, se nuk e kemi dëgjuar në njerë, nga ana tjetër, si mund të ketë një email zyrtar një person që është këshilltar privat, si mund të ketë një pasaport zyrtar e qeverisë si pas akuzës, dhe pse duhet takuar disa herë të paktën, 4 herë të identifikuara në shoqërinë e këtyre për dreka dhe për darka të dy persona të cilët i japin para apo i paguajnë udhime këtij personi, cilë është arsyeja që vjen në Shqipëri? Pra këto para ja ka dhënë kryeministri Edi Rama. Ky zyrtar, unë po them që këto para janë dhënë nga dy personat privat që shoqërohen kryeministrin. Linja logjike e të gjithë akt akuzës të çon që këto para janë paguar për të shërbyer politikisht kryeministrit të Republikës të Shqipërisë. Dhe unë po ndjek linjën logjike që mos e lexoj nga fillimi në fund, që ka raportimi që ka bërë zëri i Amerikës në lidhje me akt padin që ka dalë nga juria e madhe. Pra, këtu jemi në situatat nga kush ka përfituar në raportin që ka ish zyrtari i FBI-së dhe lidhjet me Shqipërinë. Por çka i ka marrë këto para? Por se përmendet kryeministri i Shqipërisë? Sepse është një lidhje drejtpërdrejtë. Por se është përdorur emaili zyrtar i qeverisë shqiptare? Por se është përdorur nxitja dhe informacionet e qeverisë shqiptare për të goditur politikisht, po themi, kundërshtarin politik, në këtë rast Partinë Demokratike? Pra jemi në kushtet ku Edi Rama, nëpërmjet rryshfetit, nëpërmjet yshtjes, nëpërmjet dhënies dhe përdorimit të shtetit për po themi interesat e veta personale, ka minuar demokracinë, ka tentuar edhe ka vendosur si që i vendos dhe tenton të i vendos si tritolin media, si vendos tritolin në fakt demokracisë dhe funksionimit normal të pluralizmit në Shqipëri, duke dëmtuar një prej dy partive kryesore që mbajnë në këmbë pluralizmin, që është Partia Demokratike. Tani shikoni pak se si lidhen, e ka takuar në 2017, për erë të parë, Edi Rama ka takuar në 9 shtator të vitit 2017, ish zyrtarin e FBI-së i shoqëruar nga dy personat që diskutuam. Tani në 2018-ën, shikoni pak se si i jep oligarkut rus Oleg Depiraska, i cili është po ashtu i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e bën investitor strategjik në Karavasta 6.6 milion euro
Ja ku është dokumenti i qeverisë me vendimin numër 6, datë 19/4/2018 për miratimin e statusit investim dhe investitor strategjik në procedurën asistuar për projektin e investimit me potencial strategjik, ngritja e plantacioneve me sheg, me avokado dhe fingre etj. Etj. Pra Edi Rama, jo vetëm që ka dhënë, po themi, apo njerëzit e tij për të qenë i po themi korrekt deri në fund me akt akuzën. Njerëzit që shoqërojnë Ramën në takime që duhet të jenë zyrtare i kanë dhënë para zyrtarit. Nga ana tjetër Edi Rama i ka dhënë koncesione. Ktu jemi në një investim strategjik, po ashtu te hidrocentrale i Shushicës se ka përfshirë si investitor, duket që jepen kjo është linja logjike që deri akt akuzën. Dhe si e kanë dëmtuar të gjitha këto Partinë Demokratike që edhe e tha pak më parë. Së pari njëherë këtu kemi të bëjmë me një akt të rënd që ka të bëjë me Shtetet e Bashkuara Amerikës. Edi Rama është zyrtari më i lartë i kapur në një vend të Evropës deri më sot, që tenton të korruptojë një zyrtar të lartë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Së dyti, si e ka dëmtuar kjo, po themi, me atë që duket deri tani Partinë Demokratike, është që është përdorur ky zyrtar i FBI-s për t'i dhënë informacione në lidhje me një pagesë të një lobist amerikan që përkon me rastin e Nik Muzin, për të lidhur Partinë Demokratike, sikur Partia Demokratike është një parti me interesa ruse etj. Etj. Ndërkohë që Rusi vërtet në qenë nga ky Edi Ramos. Pra rublat të kthyera në dollar, që nga këto rublat dhe dollarët që ka shpërndar Edi Rama që i ka marrë nga që pretendohet tani, se nuk du të them që i ka marrë, që është Oleg Depiraska. Pra Rus i kapur dhe i sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ndërkohë tani më i kapur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës po ashtu, që influencon nëpërmjet Charles McGonigal për të dëmtuar Partinë Demokratike, për të favorizuar kryeministrin. Cili është interesi i kryeministrit të Republikës Shqipërisë që takoj një zyrtar të FBI-s 10 herë? Pra këtë dalë ta shpjegoj kryeministri, cili është ky interes që lidh? Se kryeministra takojnë me homologët e tyre, takohen me zyrtar që vinë për çështje të caktuara nëpërmjet ambasadës. Po çen këto takime private, shkon në Amerikë, hajde nga Amerika në Tiranë, shkon nga Tirana në Austri, ulu këtu. Ç'a interesi ka kryeministri përveç se të bëjë nga këto pisliqe që sot për fat të mirë institucionet e Shteteve të Bashkuara kanë kapur. Dhe po them që institucionet në Shtetet e Bashkuara do të shkojnë deri në fund siç i kanë shkuar në këtë situatë. Problemi është që ne ç'kemi ngritur institucione, ç'paguajmë institucionet drejtësisë. Ka drejtësi sot, ekziston SPAK-u sot, ka takat që të thrasë dhe të nisë një tim. Por çfarë duhet ta hetoj konkretisht SPAK-u këtë çështje? Ja, po ja u them pavarësisht ndrimeve. Cilat mund të ishin akuzat apo padi që do ngriheshin? Këtu njërë spari mund të ketë akuzë për ushtrim ndikimit palishëm, mund të ketë akuzë për dhënje të mitës, mund të ketë akuzë për ushtrim ndikimit palishëm, mund të ketë për shpërdorim detyre. Ka pafundësisht akuza që SPAK-u mund ngrej. Dhe pavarësisht situatave që mund të jenë në Partinë Demokratike, a ishin këta të Partisë Socialiste dhe kryeministri që dilte dhe thoshte nga mëngjesi deri në dark, prokuroria duhet të hetoj Partinë Demokratike dhe Bashën. A ishin këta apo jo? A nisi një tim prokuroria në lidhje pavarësisht timit që bëi Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Tani prokuroria sot ka detyrimin para publikut për të treguar minimalisht që s'është kapur 100%, se u duk që është kapur 99%. Po të tregoj që nisi një tim për të dy personat e përfshirë, për oligarkun rus Oleg Depiraska që është non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i sankcionuar prej tyre, për interesat e tij në Shqipëri, për influencën e tij në Shqipëri, për si ka arritur që ty dhe të marrë qoftë investimin si investitor strategjik apo qoftë të përfshihet në koncesionin e hidrocentralit të Shushicës, apo duhet të parë se ku është në bizneset tjera, për të pasur një hetim të plot në lidhje me këtë çështje, e cila duhet ta theksojmë është skandali më i madh që ka ndodhur në Shqipëri i kapur. Sa do ka bërë shtetit shqiptar kjo implikim, nëse do jetë implikim i zotit Rama në çështjen e McGonigal? Çështje implikim mjafton të t'ju lexoj po ashtu mediat. Pra i ka bërë një dëm të madh sepse Shqipëria edhe një herë tjetër, përveç se është nxjerrë për shkak të qeverisë në raportet me krimin, me korrupsionin, me përfshirjen e shtetasve shqiptar për fat keq në veprimtari kriminale, tani kryeministri i Republikës së Shqipërisë del në të gjitha mediat kryesore si një person i cili ka tentuar të influencojë nëpërmjet dy personave privat afër tij i zyrtarin e lartë të FBI-s, i cili ka qenë drejtuesi i kundër shpionazhit. Pra,
Ja ku e keni për shembull për t'ia lexuar. Ja, mediat botërore, Daily Mail, prokurorët thonë se ai gjithashtu, ai domethënë McGonigal mori 225.000 dollarë u shfet nga spioni shqiptar dhe pati një takim me të fshet me kryeministrin e vendit. Washington Posti, McGonigal nuk i zbuloi FBI-s marrëdhënien e tij me ish-punonjësin e inteligjencës shqiptare, i përshkruar si person janë dokumentet e akuzës. Ai gjithashtu dyshohet se nuk zbuloi se kishte marrëdhënie të vazhdueshme me kryeministrin e Shqipërisë, thuhet në akt akuzë. Prap për Edi Ramën, përmendet me emër. Edi Rama është kryeministri i këtij vendi nga viti 2013. Fox News po ashtu, giganti i medias botërore CNN, po ashtu e përmend me emër kryeministrin e Shqipërisë. Pra në një takim prokurorët pretendojnë se McGonigal i kërkoi kryeministrit të Shqipërisë që të jetë i kujdesshëm lidhje me dhënien e licencave për shpimin e fushës naftës në Shqipëri për kompanitë ruse të frontit. Ish punonjës inteligjencës shqiptare i pagoi 225.000 dollarë. Pra ja ku është lidhja tjetër, pra kryeministri, influencer shtetërore çka e përdor për të krijuar influenca personale tek zyrtari, duke i dhënë interesa financiare. Pra kërkesa që i ka bërë në atë moment ish zyrtari FBI-s Ramës është që mos ia jep kësaj kompanie që të përfitojnë këta dy çka mund me veta. Që në këto momente mbyllet historia dhe duket i qartë implikimi kryeministrit në këtë aferë që nuk ka vrimiu që e shpëton për të dalë para drejtësisë në Shtetet e Bashkuara, se në Shqipëri ka për ta zgjat pak. E qartë. Ndërkohë, Saljani, sot Tauland Balla ka dalë një dalje për gazetarët, një deklaratë të tjenë dhe ka thënë që Partia Demokratike me gjithë këtë që po bën dhe me gjithë zhurmën në parlament që u pa ditën e sotme, thjesht po mundohet të devijoj vëmendjen nga faktet e reja të cilat kanë dalë në dritë në lidhje me çështjen e 21 janarit. A keni ju një përgjigje? Në politik njihen në terminologjinë politike në Shtetet e Bashkuara, se domos ka dalë, por njihen disa personazhe që quhen idiot të dobishëm. Në Shqipëri ka idiot të padobishëm, siç është edhe rasti i këtij. Pra është idiot i padobishëm në politikisht edhe për të shërbyer kryeministrat. Pra imagjinoni tani për të gjithë që na ndjekin, se njeriu ka edhe një lloj etike apo një lloj cipe në raport kur del në publik. Do të thënë Washington Post, Daily Mail, CNN, Fox News, të gjithë mediat ndërkombëtare, Zëri i Amerikës, juria e madhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, FBI-ja, drejtuesi i FBI-s që dilte dje në deklaratë, të gjitha këto i ka organizuar Partia Demokratike se do mendonte që një ditë mund të thërritej dikush në prokurori që zhvendoste vëmendjen. Po çfarë fakti? Jo, ndoshta zhurma është bërë shumë e madhe. Po cilë është? Po shiko, këtu ka një gjë, zhurma në Shqipëri është bërë shumë herë më vogël se sa po themi gjithë tronditja që ka dhënë në mediat botërore ky lajm. Pra nuk e ka bërë akoma Shqipëria dhe opozita, në mendimin tim, për këtë rast duhet të ketë reagimin më tashmë të mundshëm. Kryeministri duhet të doriqet dhe duhet të shkojë para drejtësisë, nuk mund drejtohet me qeverinë e Shqipërisë sot. Ka dëmtuar dhe dëmton kjo në raport me Shqipërinë, interesat me partnerin strategjik të Shqipërisë që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mjafton përmendja, mjafton përfshirja në këto lojra që ta bëj pis qeverinë e Republikës së Shqipërisë. Dhe kryeministri nuk mund të rrijë dot më. Po pse çfarë mendon edhe ti kthem argumente tani për ngjarjet e 21 janarit që gjasme kanë dalë ca fakte të reja. Ka që nga viti janë që nga viti 2011 deri sot janë thuajse 12 vite që Partia Socialiste rivret çdo 21 janar të vrarët aty, për të cilët duhet të ketë kujdes edhe për familjarët e tyre duke u thelluar plagën. Ka ndalë që nga 2011 deri sot dhe thonë vit për vit ne do japim drejtësi, ne do japim drejtësi. Kush është pushtet sot? Din digjë njerëzit? Se mbase këta të pusës nuk e din. Është pushtet Partia Demokratike apo Partia Socialiste? Çfarë pengon policin, gardën e Republikës, shërbimin informativ shtetëror, agjencinë e inteligjencës, ministrisë mbrojtjes, prokurorë dhe gjyqtarë që ta çonin këtë paradrejtësisë? Janë çështje që kërkojnë hetim të thelluar. Po çfarë, sa më thellë 12 vite sa thellë që nga ky? Kur nuk e kanë bërë për 12 vite dhe tallën. Pra këta nuk kanë gjetur një fakt si qeveri në 12 vite dhe pa diskutim që me një fakt duhet përgëzuar cili do gazetar që bën punën e vet. Po nuk pas ka kur gjetë ka në një provë gazetari, nuk gjenë këta të gjithë me të gjithë elementët, 21 janari është dështim po ashtu i Partisë Socialiste dhe duhet dilë dhe të thoshte ose të jepte prova që i është një krim shtetëror, ose të turproj për shkak të një tentative për gru shteti që bënë në 21 janar duke marrë në qef, po them gjuhë popullore, 4 qytetarë pa fajshëm të këti vënde.
Pra si, si mundet, ku ka njëri me një logik normale, në, jo në këtë republik, po ku do, që mendon që tani këta do bëjnë drejtësi për 21 janarin. Po kjo është një muhabet kot, tani. Në raport me këtë, me këto dokumenta që kanë dalë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se këtu po themon drejtësinë shqiptare e ka kapet dirama. Ndërkohë kjo çështja me Goni Gëll nuk po përdoret as pak politikisht nga ana juaj në këto momente? Po shkon, ne nuk kemi nuk e kam me ju, e kam në kuptimin në se ka teza që thonë që nuk po përdoret politikisht. Ne nuk dalim me tezë nga aty për çito rrepa, çep, patate. Ne politik prodhojmë. Dhe kjo ngjarje është ngjarje politike. Pra, Kryeministri i Republikës së Shqipërisë, për shkak se do të përfitoj politikisht, ka ngecur në një çark duke u kapur në një aferë me dy persona shqiptarë që i mban nuk dihet me çfarë statusi afër dhe që ka tentuar të korruptoj sipas procesit e ka shkelur ligjin dhe ka korruptuar zyrtarin e FBI-s nëpërmjet dy personave me para të dhëna në mënyrë të erpasershme. Kjo ngjarje është politike dhe politikisht kryeministri duhet mbajë përgjegjësi duke u dorëhequr. Pjesa tjetër që ka të bëjë me drejtësinë duhet vazhdojë dhe do vazhdojë hetimi në shpatë, nuk e ndalojnë dot këta. Ndërkohë duhet të ketë hetim në Shqipëri. Po, kaq kjo është e thjeshtë. Përdorimi politik i kësaj çështje dhe i çdo çështje tjetër që ka të bëjë me, po themi, me akuzat që kanë të bëjnë me kryeministrin, është e vetmi gjë që duhet bërë, duhet që kryeministri politikisht të mbajë përgjegjësi, ka një moral politik në politik, ka një përgjegjësi para publikut që gjithsecili na gjykon edhe shkon tek dita votimit, ka edhe diçka tjetër, kur je i zhytur, mos them ndonjë fjalë tjetër, por je i zhytur në lutë deri këtu, pa diskutim që duhet ikësh për t'i dhënë frymarrje Shqipërisë. Sepse kjo është një çështje që do ta dëmtojë Shqipërinë, imazhin e Shqipërisë në afat gjatë. E qartë, ndërkohë Saljani kemi patur sot edhe një thirrje nga SPAK kundrejt Shkëlzem Berishës për sa i përket çështjes Gërdeci. Ndoshta kjo ka qenë në një far forme një mënyrë hakmarrje nga ana e qeverisë. E thash, thirrja e zotit Berisha, e shikoni ju si të tillë? E thash që institucionet të drejtësisë për fat të keq po përdoren nga kryeministri dhe nga Partia Socialiste. Pra sot kjo është një tentativë për të zhvendosur vëmendjen nga afera më e rëndë ndonjëherë që ka ndodhur në këtë republikë e përfshirjes së kryeministrit për të korruptuar nëpërmjet personave tret një zyrtar të lartë të FBI-s. Hetimet po ashtu edhe për Gërdecin, prokuroria dhe qeveria ka pasur kohë të bëjnë ka më shumë vite nga 2009 është si çështja se sa pra janë thuajse 14 vite. Nuk mbeti sot duhet të thërriste dhe duhet të tregonte pavarësi për të rritur qoftë këto oligarkun, qoftë ata që janë ortak me këto oligarkun rus në investimet strategjike, qoftë kryeministrin e Shqipërisë apo qoftë ata dy personat që kanë dhënë para. Si i kanë dhënë para, ta ku i kanë gjetë para, cili është burimi i parave? Pse këta shfaqen me kryeministrin në mënyrë të erpasershme? Cila është lidhja? Se dje thanë që i kam takuar vetëm një herë kryeministrin në 2 minuta, tha. Sot kanë dalë foto të erpasershme, ku është në takime të erpasershme në dreka dhe ndarka dhe akt akuza e Shteteve të Bashkuara është që ka qenë me 10 herë në takime. Pra këtë presin qytetarë shqiptarë sot, pa për Gërdecin kanë prit vite që t'i jepet drejtësi, i kanë gjithë pushtetet që kanë bërë deri sot, pra po ashtu akuza politike. E qartë. Ndërkohë Saljani, a mund ta themi se kjo përçarja e Partisë Demokratike dhe dobësia që ka në këto momente kjo forcë politike, ndoshta e ka shfrytzuar këtë situatë edhe ditën e sot me majoranca për të mohuar atë që ka ju kërkuat dhe për të mos shkuar në atë transparencën e kërkuar? Jo, sot ishte me pacipe dhe me patur majoranca, nuk tentoj se nuk gjeti do të njërë se si të përdor dhe përçarja në opozitës, për shkak se u blokua seanca dhe nuk u lejuan që të bënin nga këto lojrat me opozitën dhe të zhvendosnin vëmendjen. Është e qartë që sot ata shkelën çdo normë të parlamentarizmit, pa u skuqur fare, për të shmangur debatin publik, pra shumë për këtyre që ne po diskutojmë sot, fakte edhe fakte tjera që do kemi kohë të publikojmë, ne do i publikonim sot në kuvendin e Shqipërisë për të bërë debat me Partinë Socialiste. Sot Partia Socialiste dhe majoranca ju fshe si djalli të mjanit ikën me vrap për tu përballur me argumenta, me fakte dhe për të dalë nëse donin të flisnin për 21 janarin, për 20 shkurtin, për çfarë don ata, po të jepnin përgjigje se si qeveria e Shqipërisë është përfshirë në afera korruptive
të cilat dëmtojnë interesat strategjike të Shqipërisë në raport me Shtetet e Bashkuara, duhet mbaj qëndrim dhe duke i kërkuar ndjesë njëri të gjithë përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara këtu, dhe pasaj të japi llogari para drejtësisë dhe para qytetarëve shqiptarë, sepse ka minuar në fakt dhe ka minuar demokracinë, pavarësisht dobësive që mund të ketë gjetur dhe kundërshtari i atërshëm që ka pas, që ka qenë ish kryetari i PD-s, por ky ka minuar demokracinë në Shqipëri. Ndërkohë, Saljani është refuzuar ditën e sotme në kuvend edhe ngritja e komisionit hetimor për sa i përket udhëtimeve me avion privat të kryeministrit Edi Rama. Çfarë masash të tjera do të ndërmerrni ju si opozitë? Po s'pari masat ligjore, që është çuar sa një gjykat kushtetuese. Së dyti ne do ta bëjmë transparente nëpërmjet të gjithë, po themi, instrumenteve që ka opozita për të kërkuar informacion apo për të hetuar, po themi, në inform si hetim parlamentar. Në çdo formë tjetër dhe për të bërë të mundur nxjerrjen e faktave publike në raport me shpërdorimin e miliona euro taksa që kryeministri i Republikës së Shqipërisë, një ndër vendet më të varfra në Evropë, u udhëton edhe shtit me avion me saltanete, me dhoma gjumi, me po themi me charter, kur shumë prej zyrtarëve të rajonit apo dhe të Evropës nuk e kanë këtë mundësi për të udhëtuar me avion privat. Pra jemi në një shpërdorim tjetër ku edhe aty kryeministri nuk i jep dot shpjegim se kush e ka dhënë këtë avion, sa kushtojnë udhëtimet, një udhëtimi kryeministrit me këtë avion, pse sipas asaj që ka thënë kryeministri, një kompani në shumicë private i jep kryeministrit të Republikës së Shqipërisë në dispozicion një avion. Çfarë ju ka dhënë kryeministri këtyre në këmbim edhe kështu më radh, sepse dha aty kemi të bëjmë me një aferë e cila nuk dua ta besoj apo nuk dua ta them, por ka të bëjmë me një shtet tjetër, partner të Shqipërisë. Pra kudo kryeministri po krijon, po duket që bëhet fjalë apo dhe sipas asaj që kryeministri ka thënë, bëhet fjalë për një ndihmë që jep nga Republika e Turqisë. Pra duhet parë se çfarë influencash janë, a jepet Edi Ramës si person, i jepet Edi Ramës si kryeminister, patjetër, pra duhet parë se në çfarë situatash është përfshirë kryeministri. Se këtu pa diskutim që unë jam i mendimit që Shqipëria duhet jetë dhe duhet ta ketë një partner të rëndësishëm Turqinë, por përfshirja me biznesmen të dyshim, të cilët janë akuzuar në Turqi, në Stamboll, për afera financiare, për mashtrim, sipas dokumenteve zyrtare nga prokuroria, dhe përfshirja e kryeministrit me këta, duhet parë dhe duhet dëtuar dhe duhet dalë të gjitha shpërdorimet që bën ai. Ndërkohë, Saljani ju thatë se do të ndiqni rrugët ligjore për gjitha këto që sapo i përmendëm edhe më lart. Sa besim keni tek institucionet? Sepse aktualisht po thoni që nuk po veprojnë organet e drejtësisë. Ju pse po vazhdoni ende të ndiqni rrugë ligjore hap pas hapi për çdo çështje? Për të gjur çdo alibi, s'pari dhe së dyti për të treguar që ne në pushtet do të ndjekim këtë çështje dhe do shkojmë deri në fund. Që askush nuk do të shpëtojë ndëshkimin e ligjit. Ka pas edhe në rajon edhe shumë afër në kryeministra që bënin si të fortë si ky, po sot nuk jetojnë dot në vendet e tyre, janë të dënuar me burgim. I kanë pasur në kontrol të gjithë pushtetet, si që ka ky sot, por ka ardhur dita shumë shpet, madje që ata janë përballur me ligjin. Kështu që për këtë arsye ne do të bëjmë që të gjithë denoncimet, së pari edhe për t'i treguar publikut që ne kemi seriozisht luftën ndaj korrupsionit, ndaj shpërdorimit, ndaj njerëzve që shkelin ligjin, dhe së dyti për t'i pasur aty të dokumentuara që në çdo rast, qoftë të dëmshpërblehen ata që janë dëmtuar, janë goditur pa të drejtë, janë po themi përdorur për të bërë luftë kryeministri, për të shmangur vëmendjen, dhe nga ana tjetër për të dënuar çdo zyrtar të këtij shteti në çdo institucion i cili keq përdor pozitën shtetërore për t'i shërbyer kryeministrit të Republikës me në shkelje të ligjit. Mirë, Saljani, unë falenderoj shumë që ishit në studio me mua. Ishte kënaqësi.